Përshëndetje të dashur teleshikues të Shkurqa, mirë se erdhët edhe këtë të shtunë në emisionin Fundjavë. U bë e disa ta javë në fakt që ne takohemi të shtunave për të përcjellë informacione shumë interesante rreth fundjavës, se ku duhet ta kaloni atë, rreth destinacioneve turistike, edhe gjithë informacionet në fakt që i duhet çdo pushuesi për të kaluar mirë pushimet e tij nëse zgjidh të vizitojë juglindjen e vendit, qarkun e Korçës, me gjithë bukuritë që ka në çdo atraksion edhe në çdo gjë që ofron për shuesit gjatë kësaj stine të bukur edhe të nxehtë të verës në fakt. Do të kemi mjaft informacione ditën e sotme duke përcjell kështu destinacione turistike të qarkut të Korçës dhe jo vetëm, pasi kësaj here kemi vendosur të shpërndahemi edhe pak më tepër duke ju treguar edhe bukuritë të tjera që vijnë nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë për t'ju dhënë kështu indicien se ku duhet shkoni dhe çfarë duhet vizitoni gjatë pushimeve verore. Po ashtu do të kemi dhe informacione mjaft të vlefshme në fakt për çdo pushues, siç janë pikat e kalimit kufitar apo qarkullimi rrugor, gjithçka që i nevojitet një pushuesi për të kaluar mirë pushimet e tij dhe pa problemet që sjell stina e verës. Në fakt edhe kjo javë ka qenë një javë e nxehtë, ashtu siç kemi patur edhe javën e kaluar, që ka qenë java e ferit e përcaktuar nga shërbimi meteorologjik ushtarak, po ashtu edhe kjo javë është karakterizuar nga temperaturat e larta mbi mesataren mujore në fakt. E gjithë Shqipëria është përfshirë nga një valet e nxehtit për shkak të depërtimit të anticiklonit afrikan. Sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, edhe gjatë kësaj jave, temperaturat kanë qenë disa gradë më të larta mbi mesataren mujore klimatike të vendit tonë. Ne në fakt do të shohim tani edhe parashikimin për ditën e sotme, për këtë të shtunë të 22 korikut, si parashikohen të jenë temperaturat minimale dhe maksimale në qarkun e Korçës, për gjithë ju që do të zgjidhni të vizitoni pikërisht juglindjen e vendit për të parë temperaturat edhe për të marrë masat e duhura të themi, për të përballuar këtë val të nxehtit dhe këto temperaturat larta. Do të kemi mundësi të shohim grafikën për secilin nga bashkitë e qarkut Korçës për të mësuar më tepër. Jemi me Korçën, 18 gradë Celsius ka shënuar temperatura minimale në mëngjesin e sotëm, ndërkohë që maksimalja pritet të shkojë në vlerën 36 gradë Celsius. E njëjta në fakt ka qenë dita më e nxehtë kësaj jave, që janë shënuar dhe temperaturat më të larta për qarkun e Korçës, duke shënuar deri në 38 gradë Celsius. Do të vazhdojmë me bashkitë e tjera për të parë se cila do të jenë temperaturat që do të karakterizojnë këtë të shtunë. Edhe java ka qenë e nxehtë, po ashtu edhe kjo fundjavë në fakt do të karakterizohet nga temperaturat larta, me një ulje shumë graduale të temperaturave me 1 ose 2 gradë, ndërkohë që kemi shkuar tani në Pogradec, 20 gradë Celsius ka shënuar temperatura minimale mëngjesin e sotëm, ndërkohë që maksimalja pritet të shkojë në 35 gradë Celsius. Në të gjithë vendin, në fakt, edhe kjo fundjavë do të jetë me temperaturat larta duke kapur një vlerë maksimale diku tek 40 gradë Celsius, ndërkohë që gjatë javës janë kapur temperatura edhe më të larta, diku tek 42 dhe 43 gradë Celsius, kryesisht në zonat e ulta. Por karakteristika e kësaj vere në fakt ka qenë që edhe zonat malore, siç është edhe qarku i Korçës apo Kuksi, kanë regjistruar temperatura shumë të larta. Jemi me Devollin, 18 gradë Celsius ka shënuar temperatura minimale, ndërkohë që 36 gradë Celsius do të shkojë temperatura maksimale për këtë të shtunë. Dhe do të kalojmë kështu një nga një të gjitha bashkitë e qarkut Korçës për t'ju dhënë informacion nëse do të zgjidhni të vizitoni ndonjë prej këtyre zonave, por pak a shumë është e njëjta mesatare, themi. 19 gradë Celsius ka shënuar në Kolonjë në orët e para të mëngjesit të sotëm, ndërkohë që termometri do të shënojë 35 gradë Celsius gjatë mesditës, temperatura maksimale e kësaj të shtune për zonën e Kolonjës. Dhe do të shohim tani Maliqin, 18 gradë Celsius ka shënuar minimalja dhe maksimalja pritet të kap vlerën 36 gradë Celsius. Pak a shumë jemi tek temperaturat 35-36 në qarkun e Korçës për këtë fundjavë. Pak a shumë të njëjtat kushte atmosferike do të na shoqërojnë edhe gjatë ditës së nesërme, edhe gjatë së dielës. 18 gradë Celsius ka shënuar në Pustec minimalja dhe 34 gradë Celsius temperatura maksimale që pritet të shënohet në orët e mesditës. Të shpresojmë që këto temperatura gradualisht do të fillojnë të ulen gjatë javës që vjen nga e hëna e tutje, por do të kemi një ver të nxehtë. Të paktën këto janë të dhënat që na vijnë zyrtarisht nga shërbimi meteorologjik ushtarak dhe ne do të kemi mundësi tani të ndjekim një intervistë të dhënë për RTS Korçën gjatë kësaj jave të shefes së sektorit të parashikimit të motit pran shërbimit meteorologjik ushtarak, zonjës Besa Sherollari. Është një parashikim i kësaj vere, temperatura që na kanë shoqëruar gjatë kësaj jave dhe fundjavës kryesisht.
Temperatura më e lartë në 10 ditëshin e parë të muajit korrik ka qenë deri në 35-36 gradë Celsius, ndërsa në 10 ditëshin e dytë ku ne aktualisht jemi në muajin në këtë 10 ditë që po kalojmë, temperatura më e lartë është regjistruar në qytetin e Tiranës me 40 gradë Celsius. Dhe për qytetin e Korçës, temperatura më e lartë është regjistruar në datën 14 korrik dhe ka qenë 38 gradë Celsius. Kështu që ato ditë që ne kemi lënë pas nuk kanë qenë me temperatura rekord, por ajo që presim mund të jetë në temperatura rekord për sa i përket të larta për vendin tonë. Vendi ynë do vazhdojë të jetë në ndikim të masave erore të qëndrueshme, ndepërtimi i atij ciklonit afrikan, i cili ka përfshirë jo vetëm vendin tonë, por pothuajse të gjithë Evropën. Do të vazhdojë të jetë prezente edhe gjatë kësaj jave dhe mund të themi që ky është kulmi i ndikimit të tij për sa i përket vendit tonë, ku pritet një rritje e ndjeshme e temperaturave krahasuar me javën që lam pas, pra siç e thash temperatura më e lartë në javën që lam pas është 40 gradë Celsius. Ndërsa për këtë javë parashikohet që temperaturat të regjistrojnë deri në 43 gradë Celsius në kryesisht në qytetet Elbasan, Gjirokastër apo dhe Berat. Kuptohet që kjo temperaturë është e matur në kafaz, në kushte standarde meteorologjike, që do thotë në një vend ku nuk kemi prezencën e diellit dhe nuk është i rrahur nga erët drejt për drejt. Kështu që normalisht dikush kur dëgjon këtë temperaturën 43 gradë, do thotë jashtë është akoma më vapë. Normalisht që në kushtet kur jemi në mjedis të hapur e ndjejmë edhe më shumë, sepse aty është depërtimi i diellit është më drejt për drejt. Kjo javë, pra si thash, pritet të jetë më e nxehta për sa i përket verës që po kalojmë, por nuk mund të them se sa do jetë me temperatura më e lartë për sa i përket gjithë verës, sepse kemi dhe një muaj e gjysëm para që ne mund të regjistrojmë dhe depërtimi i valëve të erëpastërshme me valë të nxehta mund të jetë ndodhi edhe në muajin gusht. Por për sa i përket deri në këtë javë që ne po flasim, verës që ne po kalojmë deri tani, them që do jenë temperaturat më të larta. Pra siç e thash, pritet të shkojë në zonat e ulta deri në 43 gradë Celsius, ndërsa në Bregdet termometri të shkojë deri në 38 apo 39 gradë Celsius, ndërsa në zonat malore, ajo që është më e ndjeshme është në qytetin e Prishkopisë dhe në qytetin e Korçës kemi regjistruar temperatura të larta për sa i përket këtij 10 ditësh të dytë, ku edhe Peshkopia dhe qyteti Korçës kanë regjistruar vlera deri në 38 gradë Celsius, pra aty edhe me vendet e ulta siç ka qenë Tirana apo edhe në zona të tjera. Pra janë temperatura që janë regjistruar të larta edhe në zonat malore. Kemi ndjekur kështu intervistën e Besa Sherollarit, shefe e sektorit të parashikimit të motit pranë shërbimit meteorologjik ushtarak. Ashtu siç e tham edhe pak më parë, kjo ka qenë java më e nxehtë e deri tanishme, pra deri në këto momente e kësaj vere që po kalojmë, por ende nuk dihet se ç'do të na pres për vazhdimin e verës sepse mund të kemi të tjera ditë të nxehta si pasojë e masave ajrore që mund të prekin vendin tonë dhe mund të shënojmë të tjera temperatura rekord. Mirë, kemi mbyllur kështu këtë pjesën e parë të themit të programit fundjavë, ku kemi dhënë parashikimin e motit dhe temperatura që do të na karakterizojnë dhe do të na shoqërojnë gjatë kësaj të shtune dhe gjatë së dielës, por do të ndalemi tani tek një tjetër informacion shumë i rëndësishëm, siç është qarkullimi rrugor. Dhe dim shumë mirë që aksi Elbasan-Korç është një aks nacional shumë i frekuentuar për gjithë pushuesit që zgjidhin të vizitojnë Juglindjen, dhe është shumë e rëndësishme të dim se si është situata atje. Ne do të shkojmë tani në një lidhje telefonike me gazetaren Bardha Nergjoni për të na dhënë informacion më të detajuar sa i përket situatës në mëngjesin e sotëm. Barta, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe sërish në emisionin fundjavë. Faleminderit. Në fakt, Elbasani ka qenë një nga qytetet që ka shënuar temperatura rekord edhe besoj vazhdon e njëjta valet të nxehtit edhe mëngjesin e sotëm. Por sa i përket qarkullimit rrugor, si ka qenë gjatë kësaj jave, a kemi një shtim të fluksit të lëvizjeve krahasuar me javën e mëparshme, sepse e dim shumë mirë që fluksi i lëvizjeve rritet gjatë fundit të muajit korrik, po ashtu edhe gushti, duke qenë se është periudha që njerëzit pushojnë edhe zgjidhin të bëjnë pushimet e tyre verore. Pikërisht dje, gjatë pas ditës, isha në kësimi nga Tirana dhe duke që vetë kërë qyteti ishte i zbrazur në fakt, por rruga kombëtare dhe autostrada ishte goxha ngarkuar me automjete, sidomos automjete të vendit të rënd dhe e bën të vështirë qarkullimin, lëvizjen duke krijuar varg edhe po themi edhe një lloj trafiku të automjeteve. Në fakt,
situata, të themi mbetet e njëjt, pasi është një rrugë, si që kemi thënë edhe javës kaluar, e ngarkuar me qarkullim, ka prezencë të efektivëve të policisë, madje këtë javë ka pasur dhe një aksion, po themi, të policisë rrugore për të ndalur pikërisht ata që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor dhe ka pasur madje edhe disa arrestime për shkak të përdorimit të shpejtësisë, përdorimit të alkoolit që është në fakt një problem tjetër dhe kjo ka bërë që të ketë masat ushtuara të policisë rrugore, nisur edhe nga sezoni, por nisur edhe nga ardhja e migrantëve që shtojnë sigurisht që shtojnë qarkullimin në rrugë. Dhe shtojnë dhe problematikat. Barda, më theshë, dje ke shonë pikërisht duke qarkulluar nga kryeqyteti drejt Elbasanit, pra jo vetëm një informacion si gazetare, por e ke përjetuar vetë fluksin edhe ngarkesën e kësaj rruge. Të është dashur të presësh për orë të gjata, në temperaturat larta, pra si ka shonë situata? Jo, fatë mirësisht, përfundimi i autostrada i ka zgjidhur shumë mirë problemet dhe thashë që Tirana, kërë i qyteti ka pas ka lëvizje të ndjeshme nga drejt Korçës apo drejt zonave të ndryshme të Shqipërisë. Dhe më thëmë, kështu që kjo ka bërë që mos ketë shumë trafik, por në kryqëzimet kryesore, pra rreth rrotullimi Tegu që kryon dhe ngarkesë automjetesh, ose rreth rrotullimi Breda Sheshit, po kështu që kryon një ngarkesë automjetesh, për shkak se ka një fluks automjetesh, kështu që të ka gjenë akset më problematike dhe sidomos autostrada, ne themi autostrada, është një rrugë në fakt, Elbasan Metalurgji, që është i vetmi aks, i ngushtë, e pa përballueshëm, nuk përballon dot këtë lloj fluksi automjetesh, që gjithmonë krijon probleme sa i përket trafikut. Pra gjithmonë aty do të ketë trafik automjetesh në këtë aks, deri në një rrugë të re, pra në atë bypassin e famshëm që ne jemi duke pritur, që do të krijojë shumë lehtësira për jo vetëm për Elbasanasit, për të gjithë ata që përdorin rrugën tranzit Elbasani. E kuptoj. Mirë, mëngjesin e sotëm si parashitet situata, duke qenë se është shtunë, një pjesë zgjedhjen të udhtojnë që prej së premtes mbrëm, apo një pjesë tjetër e pushuesve nisen gjatë së shtunës për të kaluar fundjavën në juglindjen e Shqipërisë. Kemi një situatë që jetë mëngjesin e sotëm? Relativisht po themi të qetë, janë duke u monitoruar këto rrugët kombëtare, pra pjesa Elbasan Librash, që është dhe ka dhe një pjesë në ndërtim tashmë. Ndërkohë nuk ka një fluks të madh automjetesh po themi, por ne do të sugjerojmë në fakt që të shfrytëzoheshin dhe mundësitë e turizmit në qarkun e Elbasanit, pasi ka mundësi, sidomos pjesa e zonës malore që mund të vizitohet Gjinari për shembull, që nuk është shumë larg Elbasanit, mund të ndalohet në Stëblev që është po këtu një zonë malore po themi që ka temperatura të pranueshme dhe që mund të vizitohet. Po kështu edhe zona e Gramshit që ka bukurinë natyrore për t'u vizituar. Nuk ka fluks të madh automjetesh, por ka vështirësi, sidomos rruga dhe një herë dua ta përsëris, Elbasan Metalurgji është një aks dhe Unaza Elbasanit, të cilat gjithmonë kanë probleme sa i përket qarkullimit dhe kanë vështirësi deri në kalimin e tyre. Sa që dhe një herë në fundjavë kemi gjënë një gjëtë mirë që nuk kemi automjetë të rënda si që kishte dja që kërinë universitetit, që njërëzit mund të lëvizën lirë shumë, të shfrytëzojnë orët e mëngjesit, si të mos, dhe të darkës vonë, sepse janë orët më të përshtatshme për të lëvizur dhe që kanë më pak trafik. Të falenderoj shumë Barda për informacionin që ke dhënë në kohë reale në fakt për situatën e qarkullimit rrugor, por pak a shumë na ke përmendur edhe disa nga pika turistike që mund të vizitohen në Elbasan. Kështu që do të dëgjohemi sërish javën e ardhshme. Të falenderoj shumë. Më pafshim. Mirë, ishim në një lidhje telefonike me gazetaren Bardhën Ergjoni nga Elbasani për të na dhënë kështu informacione rreth qarkullimit rrugor të aksit Elbasan-Korçë, një aks shumë i frekuentuar për gjithë pushuesit që zgjedhin të vizitojnë juglindjen e vendit. Aq më tepër që është një aks që her pas here mbi ngarkohet nga fluksi lëvizjeve. Ne e kemi transmetuar edhe javën e kaluar, Bardha na ka dhënë edhe disa këshilla se si mund të shmangim atë trafikun e rënduar në zonën e Elbasanit.
po ashtu edhe na ka bërë ditur gjatë kësaj lidhje të ditës së sotme se kanë qënë të shtuara patrullat e policisë dhe masat e mara në fakt gjatë fundjavës për të siguruar kështu një qarkullim të mirë për gjithë pushuesit, për të respektuar gjitha regulat e qarkullimit rrugor, për të parandaluar aksidentet, por pse jo edhe për të shmangur radhët e gjata dhe orët e pritjes që mund të ndodhin në rast të bllokimit rrugës apo të një fluksi të ngarkuar në këtë aks që do të cilte problematika sa i përket të gjithë atyre njerëzve që do të zgjidhin që të kalojnë përmes këtij aksi nacional që her pas here ngarkohet, të gjithë kemi përjetuar disa herë në jetën tonë kur na është dashur të lëvizim qoftë nga Korça drejt kryeqytetit apo anasjelltës, që është një segment rrugor që krijon gjithmonë problematika. Edhe gjithmonë janë mjetet e tonazhit të rënda ata që bëjnë edhe ngarkesën edhe fluksin e lëvizjeve, ndërkohë që masat e marra nga policia e shtetit përgjatë sezonit turistik veror nga 15 qershori deri në 15 shtator për ndalimin e qarkullimit të mjeteve të tonazhit të rënd gjatë fundjavës është sigurisht një masë e marrë në dobi të qytetarëve dhe gjithë pushuesve qoftë vendas apo të huaj që zgjidhin të qëndrojnë në Shqipëri dhe të vizitojnë vende të ndryshme. Ndërkohë që një tjetër informacion shumë i rëndësishëm janë edhe pikat e kalimit kufitar. Të gjithë e dimë që kur duam të udhtojmë diku për të kaluar kufirin, për të shkuar në një shtet fqinj, për të kaluar pushimet, apo edhe ata që kthehen, kryesisht janë emigrantët shqiptar gjatë kësaj periudhe të verës, po kryesisht në fakt fluksi më i madh shënohet gjatë gushtit, që zgjidhin të pushojnë në vendin e tyre ku kanë të afërmit, familjen dhe krijohen her pas here problematika në pikat e kalimit kufitar në vendin tonë duke krijuar kështu fluks të shtuar, lëvizjesh apo orë pritje për qytetarët, ndërkohë që edhe aty sigurisht janë marrë masa për të mbarvajtur sezonin turistik veror, duke shtuar numrin e sporteleve edhe duke bërë gjithçka në të mirë të qytetarëve. Do të jemi tani në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Geralda Sali, e cila është pozicionuar në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës për të mësuar më tepër rreth situatës. Mirëmëngjes Geralda. Eftola, mirëmëngjes. Si paraqitet situata në këtë mëngjes të kësaj të shtunë të 22 korikut në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës? Në fakt, ne kemi ardhur që shpejt, pra jemi prej orës 7 mëngjesit në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës dhe ajo që duhet theksuar në këtë ditë është se janë krijuar radhë në pritje në palën greke. Sipas informacioneve që un kam siguruar nga burimet pranë kësaj pike doganore, e gjithë kjo situatë është krijuar për shkak se tek pala greke ka pasur sistem, ka probleme me njërin prej sistemeve me të cilin ata punojnë dhe kjo ka sjell që mjetet të duhet të presin po themi rreth 60 minuta mbase edhe diçka më tepër për të kaluar kufirin drejt këtij shteti. Ndërsa sa i takon palës shqiptare po punohet me dy sportele në hyrje dhe dy sportele në dalje dhe nuk ka pasur asnjë problematik, të gjitha mjetet sikurse edhe ju vetë mund ta shihni kanë kaluar shumë shpejt, nuk ka radhë në pritje dhe sipas të njëjtave burime gjatë 24 orëve të fundit përmes kësaj pike doganore kanë hyrë dhe kanë dalë rreth 7000 shtetas. Ajo në fakt që vlen të theksohet është se numri më i lartë, pra janë rreth 4000 shtetas, të cilët kanë udhëtuar drejt shtetit grek. Kjo edhe për shkak se edhe gjatë fundjavave shumë qytetarë zgjidhin që të kalojnë bukur, po themi, në shtetin e lehtë, ndërsa ka edhe prej atyre emigrantëve të cilët vendosin që të vizitojnë të afërmit e tyre. Sipas të njëjtave burime, kam edhe një informacion i cili është shumë interesant. Këtë vit ka pasur edhe shumë shtetas të huaj të cilët udhëtojnë drejt Shqipërisë për të kaluar pushimet verore. Pak minuta më parë, në fakt, ne kemi rastisur edhe një grup të organizuar të cilët udhëtonin nga Bullgaria, pra një shtet fqinj me shtetin e lehtë dhe kalojnë përmes kësaj pike kufitare për të shkuar drejt jugut të Shqipërisë, pasi kishin zgjedhur plazhet e kësaj zone për të vizituar gjatë kësaj vere. Na vjen mirë në fakt sepse e dim që vitet e fundit Shqipëria e ka vënë fokusin tek zhvillimi i turizmit dhe janë të shumtë shtetasit e huaj që zgjidhin të pushojnë në Bregdetin shqiptar dhe këtë e kemi mësuar sigurisht përmes pikave të kalimit kufitar të Juglindjes, qoftë Kapshticës apo Qafthanës që shënojnë një numër të madh shtetasish të huaj që kalojnë përmes këtyre pikave dhe zgjidhin të pushojnë në Bregdetin shqiptar. I rikthejmë edhe një herë asaj që ti referove në fillim të bisedës
bisedeson për radhët që janë krijuar për shkak të problemit që ka patur me sistemin pika e kalimit kufitar në palën greke në fakt. Pjesa më e madhe e radhëve të gjata janë krijuar në tokën neutrale, besoj sepse problematika nuk ka patur në pikën e kalimit kufitar sa i përket palës shqiptare. Po, pikërisht është toka neutrale, ajo e cila po themi është zën nga makinat të cilat presin në radhë për të kaluar. E njëta problematik në fakt ka qenë edhe gjatë orëve të mbrëmjes, dje në mesnat, ka pasur po të njëjtën problematik, kur udhëtarve u zgdashur të presin më tepër se 60 minuta për të kryer procedurat në këtë pikë të kalimit kufitar. Burimet nuk konfirmojnë nëse problemi qëndron me sistemin e brendshëm, me cilin punon pala greke apo me atë Schengen. Megjithatë, ajo që është e sigurt është që njëri prej këtyre problemeve ka pasur pra shkëputje dhe për këtë arsye sapo më informuan në fakt që nga ana e palës greke është shtuar një skortel, pra janë tre në hyrje deri në momentin kur njëri prej këtyre skorteleve të funksionoi plotësisht. E kuptoj. Për të shmangur pra dhe këtë situatë që sapo është krijuar. Edhe diçka të fundit, Geralda, sa i përket burimeve tua nga policia kufitare, bëhet e ditur se kur do të riparohet, të themi, ky problem për të vijuar punën normalisht dhe aktualisht si po punohet? Po punohet në mënyrë manuale? Po, punohet në mënyrë manuale në skortel dhe për këtë arsye është shtuar në fakt edhe skorteli tjetër për të mos krijuar problematika. Pra është tash një informacion që mua sapo më mbëriti. E kuptoj. Jam tre skortele, në njërin prej tyre punohet manualisht, ndërsa tek dy të tjerët vijohen procedurat si gjithmonë. E kuptoj. Ndërkohë nuk kemi një informacion zyrtar se kur mund zgjidhet problematika, thjesht pritet riparimi i dhe vënia në funksion e sistemit që puna të vijojë normalisht apo jo. Presim, në base ndoshta dhe në një lidhje të afërt mund të kemi edhe diçka më të fundit, pra një informacion më të detajuar. Megjithatë, burime pranë drejtorisë së kufirit dhe migracionit bëjnë të ditur se në 24 orët e fundit kanë qenë 7000 hyrje dhe dalje dhe fluksi më i lartë i kalimeve është midis orës 7 të mëngjesit dhe orës 9. Ndoshta dhe për shkak të temperaturave të larta që shoqërojnë mesditën dhe orët e pasdites, qytetarët zgjidhin këto orët e para të mëngjesit për të udhëtuar drejt shtetit grek për të shmangur po themi dhe këtë pjesën e temperaturave të larta. Mirë, Geralda, të falenderoj për informacionet që ke ndarë me ne sa i përket pikës së kalimit kufitar të Kapshticës, duke raportuar kështu në kohë reale edhe problematikën që ka ndodhur sa i përket palës greke edhe fluksit lëvizjeve dhe radhës që është dashur të presin qytetarët, kështu që të shpresojmë që ky informacion do t'u vlejë gjithë atyre që janë duke na ndjekur edhe kanë zgjedhur të kalojnë përmes kësaj pike kufitare. Nëse do të kemi diçka të re për ta përcjellë për publikun që është duke na ndjekur në emisionin fundjavë, patjetër që mund të kërkosh një lidhje të drejtë për drejtë, do të jemi në komunikim për të transmetuar kështu informacionin e fundit. Nëse kemi informacione sa i përket pikës së kalimit kufitar të qafthanës, shkurtimisht si ka qenë aty fluksi lëvizjeve gjatë kësaj fundjave. Po, edhe gjatë pikës së kalimit kufitar të qafthanës ka pasur fluks sipas burimeve nga kjo pikë doganore në hyrje janë shënuar 2496 shteta shqiptar dhe të huaj, pra që kanë udhëtuar drejt Shqipërisë, ndërsa në dalje janë regjistruar 2824 shteta. Pra po themi është një numër kalimesh disi më i ulët nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës. Patjetër që po, po më i lartë se javën e kaluar. Mirë, Geralda, të falenderoj për informacionet që ke ndarë me ne. Ndërroj dhe. Mirë të gjithë. Mirë, ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës me gazetaren Geralda Sali, e cila na ka transmetuar informacionet më të fundit që vinin nga kjo pikë doganore, sa e përket edhe problemit që ka patur pala greke me sistemin që ka sjell prej mesnatës së djeshme problematika vonesa sa i përket kalimit të mjeteve dhe të qytetarëve që kanë zgjedhur të kalojnë përmes kësaj pike kalimi duke hyrë kështu në shtetin Helen dhe për të vijuar mbas rrugtimin e tyre. Të shpresojmë që ky problem do të zgjidhet shumë shpejt edhe qytetarët kanë mundësi të lëvizin lirisht edhe pa vonesa përmes kësaj pike kalimi. U zhdashur të presin, tha Geralda, pak më parë edhe 60 minuta, pasi puna po bëhet manualisht dhe sigurisht që kërkon më tepër kohë, por lajmi i mirë së fundmi është që është hapur një tjetër sporter para pala greke po punon me tre sportele për të përballuar këtë fluksin e lëvizjeve deri në momentin që do të bëhet edhe riparimi i sistemit dhe vënia në funksion e tij që do të bëjë që puna të vijojë normalisht edhe të mos kemi pritje për qytetarët, aq më tepër që jemi në orët e para të mëngjesit, mesdita do të shënojë
temperaturat tjera të larta dhe kjo sigurisht do të krijonte problematika për gjithë qytetarët që kanë zgjedhur këtë të shtunë të kalojnë përmes pikës e kalimit kufitar të kapshticës. Nëse do të kemi informacione të tjera, sigurisht do t'ju informojmë gjatë programacionit fundjavë në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Ne do të kalojmë në fakt në një tjetër këndvështrim duke u ndalur një tjetër pikë turistike, duke transmetuar kështu një tjetër destinacion në këtë emision. Do të ndalemi në Parkun Ujor të Drilonit, që e dim shumë mirë është duke ju nënshtruar një rekonstruksioni total edhe pavarësisht se është një kantier ndërtimi në fakt, për shkak të punimeve që janë duke u kryer aty, sërish mbetet i vizitueshëm nga turistë të shumë të vendas apo të huaj. Ne do të kemi mundësi të ndjekim tani një kronik të përgatitur nga kolegja Geralda Sali dhe kthehemi më pas në studio. Që prej shkurti të vitit të kaluar, Parku Ujor Tushemish Drilon i është nështruar punimeve për rehabilitimin e ti. Investimi me vlerë e 6 milion dolar i financuar nga Fondi Amerikano-Shqiptar për Zhvillim dhe Qeveria Shqiptare pritet që t'jap një frym të re zonës duke ndikuar dhe në zhvillimin ekonomik, por dhe duke rritur potencialin turistik si një ndër zonat më të frekuentuara në Pogradec. Burime në bashkim Pogradec bëjnë me dije se punimet tek zona A e parkut, që përfshin rehabilitimin e parkut ekzistues dhe qendrën e vizitorve, do të përfundojnë në muajin shtator, ndërsa punimet tek zona B, që përfshin zgjatimin deri tek burimet e Gurasit, pritet të përfundojnë në fundvit. Ky projekt përfshin rehabilitimin e territorit të parkut, pastrimin, montimin e urave, shtimin e hapësirave shlose, të gjelbëruara dhe hapësirave lundruese, ndërtimin e strukturave të drurit që do të shërbejnë si njësi shërbimi, ndërsa tek struktura në hyrje të parkut do të ngrihet qendra e vizitorëve e të tjerë. Pogradec ngelen ndër destinacionet kryesore turistike të qarkut Korçë gjatë muajve të verës edhe nga vizitorët e huaj. Edhe pse tashmë një kantier ndërtimi, vizitorët nuk mungojnë në Drilon, ndërsa shëtisin natyrën dhe mund të vozisin dhe me varkë. Sono per la prima volta a Pogradec, sono arrivato qui in bicicletta. Unë vi nga Italia, vi për herë të parë në Pogradec. Kam udhëtuar me biciklet nga Gjermania drejt Shqipërisë. Jam në udhëtim për një viti dhe di kam udhëtuar nga Ohri, Struga dhe Undala këtu. Do të qëndroj për 3 ditë. Më pëlqen ky qytet. Shëtitorja Buzliqenit është e bukur. Ka male, klima është perfekte dhe nuk është shumë nxehtë. Non è troppo caldo, neanche troppo sta bene proprio. Është ambienti freskët në krahasim me zonat e tjera, si për shembull zonat qytetare, ndërsa për shkak të ambientit që është edhe me pemë, është pak më i freskët. Por si ambient i pastër nuk po më duket shumë i pastër. Mendoj po, për shkak të kryes punimeve mund bëhet edhe diçka më e mirë, por edhe pjesa e liçenit do ishte mirë që të bëhej pastrime tek këto gjëra që edhe kishte më i bukur në paraqitje dhe pjesa ujore. Ne vëmë mirë një javë në Ersek, atje te kampi, 54 korrik, një javë, kthejmi përsa i kim po në dardë ose i kim vëskapoj, kthejmi shumë bukur, edhe këtu kemi lartë, te lokali këtu kemi qëndru. Projekti për rehabilitimin e parkut ujor Tushemish Drilon pritet që të japë imazhin e duhur dhe të munguar për Drilonin. Mirë, kemi ndjekur këtë kronik të përgatitur nga gazetarja Geralda Salisa i përket Parkut Ujor të Drilonit, një nga pika turistike dhe një nga destinacionet më të preferuara për turistët që zgjedhin të vizitojnë Pogradecin, por duke qenë se është ende një kantier ndërtimi, sigurisht që ka problematikat e veta, por sërish ngelet i preferuar nga turistët që nuk duan ta shmangin nëse zgjedhin Pogradecin. Mirë, ne do të shkojmë tani në një tjetër lidhje të drejtë për dhënë të tjera informacione sa i përket pikave të kalimit kufitar në vendin tonë dhe do të shkojmë në Kakavi, aty ku do të lidhemi me gazetarin Vangjel Shumeli. Vangjel, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dhe ju uroj një fundjavë sa më të këndshme, edhe një emision sa më të mbarë. Faleminderit që je bashkuar emisionit fundjavë dhe stafit të RTS Korçës për të përcjellë informacione shumë të domosdoshme në fakt për të gjithë pushuesit që zgjedhin të kalojnë përmes pikave të kalimit kufitar. Mëngjesin e sotëm si paraqitet situata në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës? Situata aktualisht në pranë pikës të kalimit kufitar të Kakavijës është e qetë. Në fakt për të evituar dhe temperaturat e larta edhe periudën duke qënë se është edhe sezoni veror është dhe insekti afrikan që pënd punën e vetë, ka pak karkes me shkak që të gjithë shtetasit edhe automjetet
të lëvizin lirshëm drejt pikës e kalimit kufitar. Gjatë 24 orëve të fundit, në këtë pikë kalimi ka patur një fluks prej 5.990 shtetasi shqiptar dhe të huaj në hyrje dalje. Dhe më konkretisht, 3.050 shtetas shqiptar dhe të huaj kanë hyrë dhe 2.924 shtetas kanë dalë. Dërsa kanë hyrë 910 automjete, kanë hyrë edhe 950 automjete kanë dalë. Në fakt, në gjatë 6 mujorit të partë të vitit 2023, ka patur një fluks prej 753.930 shtetas shqiptar dhe të huaj në hyrje dalje të Republikës së Shqipërisë dhe 238.100 automjete shqiptar dhe të huaja në hyrje dhe dalje të Republikës së Shqipërisë. Krahasuar me 6 mujorin e partë të vitit të kaluar, ka një rritje fluksi prej 25% shtetas qoftë të huaj edhe shqiptar. Edhe automjete 22% më shumë shqiptar dhe të huaja në hyrje dalje. Aktualisht në pikën e kalimit kufitar të Kakavis punohet me 5 portele në hyrje dalje nga ana shqiptare dhe me 4 portele nga pala greke në këtë pikë doganore e Fjola. Shumë faleminderit Vangjel për shifrat që ke raportuar në mëngjesin e sotëm edhe për gjithë krahasimin që ke bërë në fakt. Na vjen mirë që është shtuar numri i vizitorëve që zgjedhin Shqipërinë për të pushuar, por nga burimet e tua, kryesisht shtetasit e huaj që zgjedhin bregdetin shqiptar dhe që kanë kaluar përmes pikës së kalimit kufitar të Kakavijës, nga cilat shtete janë? Vinë kryesisht nga vendet perëndimore, po gjatë 2 viteve të fundit ka patur një fluks të numrit nga ana e turistëve spanjollë. Po bizotërojnë vendet perëndimore si që janë Italia, Franca, Gjermania, si për erë në çdo vit, po trendi dhe risia janë ardhja e shumë të spanjollëve në Gjirokastër, të cilët e kanë rritur aq më shumë interesin për të parë atraksionet që ofron rajoni Gjirokastër që ka një larmi shpëri për tu admiruar, si nga ne rezidentët edhe nga gjithë shqiptarët, pse jo dhe nga të huaj që japin një hijeshi dhe një larmi më shumë. Duke jehuar në anën botë, në anën pa botën, Gjirokastra si dhe qytetet e tjera që ka vendi ynë. Mirë, sa i përket masave të marra për mbarvajtjen e sezonit veror, çfarë mund na transmetosh sa i përket pikës së kalimit kufitar të Kakavijës edhe policisë kufitare? A ka patur marrëveshje me palën tjetër sa i përket masave të marra për të përballuar fluksin, sepse pritet që fundi i korrikut apo edhe muaji i gushtë të shënojë një fluks më të shtuar televizieve? Urdroni se nuk ju të gjova dhe ndjesë e Fjola. Ska problem, jam duke të pyetur për masat e marra nga policia kufitare, qoftë pala shqiptare, qoftë ajo greke për mbarvajtjen e sezonit turistik veror. Pra, çfarë marrëveshje janë bërë për të përballuar fluksin? Në fakt janë marrë masat edhe çdo që po ecën rregullisht edhe normalisht nga të dyja palët, edhe për këtë shkak para disa muajsh është çelur edhe qëndra e bashkëpunimit ndërkufitar ku shkëmben informacione për dalimin e krimit të palishë. E kuptoj. Mirë, shkurtimisht ndalemi edhe tek pika tjetër e kalimit kufitar që ndodhet në qarkun e Gjirokastrës, Treurat. Ka një fluks më të ulur të lëvizjesh, po si paraqitet situata, si ka qenë fluks të lëvizjeve aty? Urdroni, se për fakt në fakt se ka dhe shumë shurë për momentin. Mëse e kuptueshme, duke qenë se jemi live edhe në teren. Si është situata tek pika e kalimit kufitar të Treurave? Tek Treurat situata është më e qetë, duke qenë se ka dhe më pak aksueshmëri krahasuar me pikën e kalimit kufitar, për vetë faktin se është pika kryesore që lidh Shqipërinë me Greqinë në rajonin Jugo. Është pak më ndryshe, është pak më e qetë situata. E kuptoj. Vangjel, të falenderoj shumë për informacionet që ke ndarë me ne në emisionin Fundjavë. Të uroj punë të mbarë dhe do të takojemi sërish të shtunën e ardhshme. Ju falenderoj dhe ju e Fjola dhe ju uroj një Fundjavë sa më të këndshme dhe një emision sa më të mbarë. Shumë faleminderit. Ishim në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Vangjel Shumeli, i cili na ka raportuar drejtë për së drejti nga pika e kalimit kufitar në Kakavi, që lidh Shqipërinë me Greqinë dhe është një nga pikat kryesore në fakt
që shënon edhe fluksi më të madh të lëvizjeve në vendin ton, ashtu si edhe pika e kalimit kufitar të Kapshticës. Në fakt, sipas informacioneve të gazetarit Shumeli, situata aty paraqitet e qetë, krahasuar me atë që ne kemi raportuar pak më parë me Kapshticën për shkak të problemeve që ka patur sistemi aty, duke krijuar edhe rrethe gjata. Mirë, ne do të ngelemi në qarkun e Gjirokastrës për të transmetuar tani një material shumë interesant që do të na sjellë një tjetër destinacion turistik, sepse e thashën kryet e emisionit në fakt që kemi vendosur të shpërndahemi pak më shumë edhe të mos ngelemi në qarkun e Korçës, por t'ju referojmë edhe t'ju sugjerojmë të gjithë atyre që janë duke na ndjekur se çfarë mund të vizitojnë në Shqipërinë tonë të bukur edhe të pasur me pasurinë natyrore, kulturore e shumë çka tjetër. Uji ftohtë në Tepelen vazhdon të mbetet ndalesa kryesore për gjithë qytetarët dhe turistët që përshkojnë aksin nacional Gjirokastër Tepelen. Parku ujor i ujit të ftohtë është një nga zonat me peizazhin më të veçantë dhe në çdo stin mbetet një pikë mjaft e frekuentuar. Do të ndjekim tani kronikën e përgatitur nga gazetari Evangjel Shumeli. Uji ftohtë është një nga zona turistike që me bukurinë e saj mirë pret në çdo kohë kalimtarët që lëvizin përgjatë aksit Tepelen Gjirokastër. Gjelbërimi, freskia dhe bukuria e kësaj zone po tërheq vizitor të shumtë. Është një nga pikat me peizazhin më të veçantë, me burime të shumta ujë të pastër dhe të ftohtë, prej nga ka marrë dhe emrin. Në këto ditë të nxehta vere, ky destinacion është kthyer në një pikë mjaft të frekuentuar nga turistët e huaj. Zhurma e ujit dhe harlisja e bimësisë së dëndur e kanë kthyer këtë vend në një stacion pushimi tepër të dëshiruar, jo vetëm për udhëtarët, por edhe për turistët që vijnë nga larg. Ata të pyetur shprehen se mahniten nga bukuria që ofron kjo pikë dhe aq më tepër nga peizazhi piktoresk që ka vjosa dhe drino të shpallur si park kombëtar. Unë vi nga Italia, kam ardhur në Shqipëri për herë të parë. Më pëlqen ky vend, është vërtet i këndshëm dhe të ofron freski. Pamja e lumit është piktoresk dhe të kënaq. Unë i ftoj miqtë e mi italian të vinë në këto zona, pasi ja vlen që të vizitojnë. But it was a surprise for us. I am from Czech Republic, I live in Prague. Vi nga Republika Çeke. Shqipëria ka vende të admirueshme dhe një ndër to është këtu ku ndodhemi në këto momente. Është vërtet fantastike kjo zonë. Me sa kam dieni dhe më kanë thënë, ka burime dhe me ujë të freskët e të kristalt. Lumi në krah, vjosa, është dhe parkomtar. I jep bukuri këtij vendi. And then I'm driving to Montenegro. Oh, it's very nice. Unë jam ciklist edhe vi nga Franca. Kemi nisur një tur në të gjithë vendin për një javë rresht. Uji ftohtë është një vend shumë i bukur dhe i këndshëm. Na pëlqen shumë, ja vlen që të bësh pushime në këtë zonë mahnitëse. It's the first time here. Yes, beautiful, love it very much. Jam amerikane, jam pjesë e një grupi ciklistësh që kemi ndërmarrë një tur në të gjithë vendin për një javë. Ciklizmi për mua është adrenalin dhe vendi juaj plotëson këto kushtje dhe janë të favorshme. Vendi juaj më pëlqen shumë, na ka tërhequr jashtë mase. Pika turistike ujë të ftohtë ndodhet 8 kilometra në jug të qytetit të Tepelenës. Bimësia e pasur e parkut natyror e bën zonën piktoreske një nga më të veçanta duke lënë padyshim mbresa tek çdo pushues. Në juglindje të Shqipërisë, aty ku ajri pastër, aromat e luleve dhe mikpritja bëhen bashk, gjendet krajina e Kolonjës, e njohur tashmë për pasuritë natyrore dhe traditat e larmishme të saj. Rrugës për në Kolonjë, që në majën e qarit shfaqet përpara playa e bukur e kësaj krahine, teksa sytë të kënaqen nga bukuritë e saj dhe mushkrit të mbushen me ajrin që rreh fushat e malet përreth. Në këtë të nxehtë vere që sapo ka filluar, çdo kush mund të marrë frymë thellë dhe të ndiejë aromën e freskët të luleve të rritura në livadhet e malit të Gramozit. Me një relief të larmishëm dhe pasuri të shumta natyrore, krahina e Kolonjës po tërheq edhe më shumë njerëz pranë gjirit të saj nëpërmjet zhvillimit të turizmit. Turistë të shumë të vendas, por dhe të huajt, shijojnë bukuritë e natyrës, ushqimet e freskta dhe mikpritjen e kolonjarëve. Vizitorë nga Gjermania kanë pasur si destinacionin e tyre të radhës Kolonjën. Në mikrofonin e RTS Korçës, ata shprehen se janë të mahnitur nga pamjet e bukura të kësaj krahine. Do
Jemi duke bërë një tur nënditor me motora në jugun e Shqipërisë. Është hera e parë që vizitojmë Shqipërinë. Këtu është shumë bukur, njerëzit janë shumë miqësor. Kjo është dita jonë e 6 e turit. Ndaluam këtu për të pirë një kafe dhe na pëlqen shumë. Përpos natyrës së gjelbër, burimeve ujore dhe majave të larta malore, ajo çfarë ulën brez njerëzve që vizitojnë këtë krajinë është kënaqësia që marrin kur takohen me njerëz bujar, mikpritës e të kulturuar të zonës. Më pëlqen shumë këtu. Shqipëria është një vend i mrekullueshëm. Është shumë natyrale dhe njerëzit janë shumë miqësor. Kjo është arsyeja pse ne kemi vizituar Shqipërinë. Malet, rrugët, lumenjt, gjithçka është shumë e bukur. Kolonja turistike, veçanërisht në këtë stin vere, arrin të kënaqë syrin e vizitorëve që zgjedhin si destinacionin e tyre të radhës këtë zonë, me një spektakël ngjyrash të krijuar nga vetë natyra. Kemi ndjekur kështu një kronik të përgatitur nga Enea Prenjasi që kishte të bënte me turizmin në Kolonjë në fakt. E dim shumë mirë që Kolonja është një zonë shumë e pasur me pasuri natyrore, kulturore, me tradite dhe me shumë gjëra tjera që mund të vizitosh aty me fshatra të bukur turistik në fakt. Kolonja është kthyer në një nga destinacionet turistike më të frekuentuara në qarkun e Korçës, kjo edhe fal investimeve të shumta që janë bërë vitet e fundit dhe aksesueshmërisë më të lehtë që kanë të gjithë qytetarët që zgjedhin të vizitojnë Kolonjën përmes aksit Korç-Ersek. Me një relief të larmishëm dhe pasuritë shumë të natyrore, krahina e Kolonjës po tërhesh gjithnjë e më shumë turist vendas, por edhe të huaj si ata që kemi ndjekur përmes kronikës që sapo është transmetuar, për shkak të bukurive natyrore, të ushqimeve të freskta, edhe mikpritjes së kolonjarëve. Po gjithashtu do të ketë edhe një sër aktivitetesh të shumta që do të mbahen gjatë këtij sezoni veror që do të tërheqin vëmendjen e vizitorëve në zonën e Kolonjës. Ndërkohë që ne do të vazhdojmë në fakt me të tjera informacione dhe kronikat përgatitura nga gazetarët tanë dhe do të shkojmë tani për të parë edhe zhvillimin e turizmit në zonën e Maliqit. E kemi thënë edhe gjatë javës së kaluar që shumë prej banorëve të Maliqit kanë filluar të shohin turizmin si një prej sektorëve që do të cilë zhvillimin e gjithë zonës, duke investuar në ngritjen e bujtinave, në bare, në restorante, duke ju ofruar kështu mikpritjen edhe të qytetit të Maliqit edhe të rrethinave të tij për të gjithë ata që zgjedhin ta vizitojnë. Zona e Maliqit është kthyer në një atraksion të rëndësishëm turistik dhe po tërheq gjithnjë më shumë vizitor edhe kjo zonë. Mikpritja e ngrohtë, gatimet tradicionale të zonës kanë kthyer Maliqin në një nga pikat turistike më të vizitueshme në qarkun e Korçës. Restorantet ofrojnë gatime bio me ushqime të siguruara nga fshatrat përreth dhe kjo e bën që ky të jetë një vend i preferuar për të kaluar momente të veçanta duke shijuar njëkohësisht edhe natyrën e bukur me fshatrat e bukur malor të zonës Maliqit. Në fakt, edhe gjatë javës së kaluar, kemi transmetuar një tjetër kronik për një tjetër destinacion turistik siç është pylli i fazanëve, ndërkohë që tani do të shohim zhvillimin e turizmit në zonën e Maliqit. Zona e Maliqit po tërheq gjithmonë më shumë vizitor pranë xhirit të saj, duke investuar dhe shtuar atraksione turistike. Me një klim të freskët, mikpritje të ngroht, ajër të pastër dhe natyrë të bukur, Maliqi po shndërrohet në një nga pikat turistike më të vizitueshme në qarkun e Korçës. Përveç bukurive natyrore që ka kjo zonë, një investim i rëndësishëm po bëhet edhe në sektorin e hoteleve apo restoranteve. Një arsye pse vizitorët zgjedhin restorantet e zonës së Maliqit janë gatimet tradicionale, por edhe ushqimet bio të siguruara nga fshatrat përreth kësaj zone. Operatorë të ndryshëm turistik pohojnë se Maliqi po merr gjithnjë e më shumë gjallëri me investimet e kryera së fundmi në sektorin e turizmit. Në radhë parë një është natyra që është shumë e bukur. Pastaj vinë gatimet regjionale që kemi neve. Në veçanti mund të theksoja mishin e bidonit që vetëm neve e bëjmë, domethënë është shumë i bëhet shumë i mirë. Shumica e klientëve për atë produkt vin. Mikpritja bujare dhe ushqimet e veçanta e kanë kthyer Maliqin në një nga destinacionet e preferuara për të gjithë vizitorët e qarkut Korç, por edhe të gjithë Shqipërisë. Bashkia e Maliqit është tashmë një potencial turistik në qarkun e Korçës, janë pothuajse 28 pika të vizitueshme në bashkinë e Maliqit. Ka gatime tradicionale, traditat kemi në zonën e Gorës, në Sevete, familjet janë mikpritse, dollia gjithashtu është një ndër pikat ose si thua është një ndër elementet kryesor të kulturës në qytetin e Maliqit. Kemi laklorin në saç, ka gatime të ndryshme.
dhe besoj se turistët do mbeten të kënaqur. Maliqi ndodhet vetëm 13 kilometra larg qytetit të Korçës dhe njihet si një nga qytezat më të bukura e të veçanta, jo vetëm në qarkun e Korçës, por edhe në të gjithë Shqipërinë. Kemi ndjekur kështu një kronik që na pasqyronte zhvillimin e turizmit në zonën e Maliqit që ka filluar të tërhesh, vëmendjen e vizitorve vendas edhe të huaje dhe gjithçka që ofron zona Maliqit, nga tradita, nga kultura, nga ushqimet e mira, apo dhe nga mikpritja e banorve vendas. Ne do të shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë, do të shkojmë në Sarand, në një tjetër skaj të Shqipërisë, për të mësuar se si është situata aty dhe jemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Skype me Angelo Nika. Mirëmëngjes Angelo. Mirëmëngjes Eftola, mirëmëngjes. Si paraqitet situata? Faleminderit për pamjen e mrekullueshme që je duke na ofruar, e shohim edhe detin. Si paraqitet situata në qytetin e Sarandës mëngjesin e sotëm? Pra fluksi i turistëve, plazhet si paraqiten, na bëj një pasqyrë të kësaj të shtunë. Tani, shikoni, shikoni, tani, në qytetin e Sarandës po vinë shumë tragete nga vendet e ndryshme nga Kosovë, që janë turista të ndryshme për shumë nga Polonia, nga Amerika, nga Finlanda. Dhe tani, po shikojmë që tani, po nga kroqeret vinë muaj për muaj, e tani, me sa di, unë shumë po shikojmë, qytetin e Sarandës. Si ka qenë fluksi i turistëve? Jemi në mesin e muajit korik, data shënon 22 e kemi kaluar, të themi, mesin e muajit korik edhe këto ditët e fundit të këti muaj, po qoftë edhe gushti, shënon fluksin më të lartë të turistëve. Qëfar thonë operatorët turistik sa i përket këti sezoni veror? Është më i mirë sa i vitit kaluar, ka më tepër turist që kanë zgjedhur Sarandën për të kaluar pushimet verore? Më shumë e sa diu që kam parë në çdo portale me thënë që turistët vinë shumë pëlqejnë Ksamilin, Sarandën, Butrintin, Syrin e Kaltër, çdo lloj tjetër pak a shumë. Sa i përket portit të Sarandës, përmende pak më parë, kroqera tanijet, ka patur problematika, si paraqitet situata, çfarë mund të na raportosh sa i përket lëvizjes? Problematika për shumë me kroqeret më dhaja, do me thënë që vinë shumë nga lartë, sepse nuk afrojnë do të shumë të porti Sarandës, sepse është me madhe, dhe janë, djeli të ku janë 500.000 turista, që vinë zbresi me varkat e vogla deri të porti Sarandës. E kuptoj, nëse ndalemi të qarkullimi rrugor, si paraqitet situata, ka patur fluks, ka patur ngarkesë kjo fundjavë në bazë të informacionave që ti ke, si kemi qarkullimi rrugor? Qarkullimi rrugor është pak a shumë problematike për shumë me turistat që vinë me, që zbresin nga varkat e vogla, shkojnë me autobus për shumë në Butrin, Syri Kaltër apo në Ksamil. Është problematik me trafikun e makinave, edhe me autobusat për shumë. E kuptoj, ka shumë gjëra në fakt për të vizituar, përveç bregdetit që mund shijosh gjatë verës në qytetin e Sarandës, apo edhe në rethinat, por edhe shumë gjëra tjera që mund të vizitojnë turistët. Cila është pika më e vizitueshme të themi? Ku përqëndrohen më tepër turistët, vendas apo ata të huaj? Turistët më shumë, pak më shumë, shpreh më shumë të vëndet në Ksamil më shumë, në Sarandë, në Syri Kaltër edhe në Imar apo në Vlorë. E kuptoj. Mirë, të falenderoj shumë për informacionet që ke ndarë me ne, mëngjesin e sotëm, do t'jemi në lidhje të vazhdueshme. Ju përshëndesim nga Saranda dhe gjatë këtij sezoni veror. Falenderoj për informacionet që ke ndarë me ne, nga kjo pike largët e Shqipërisë themi, nga Saranda që është një nga vendet më të vizituara për shkak të bregdetit, shumë shqiptar dhe jo vetëm edhe shtetas të huaj, ashtu siç e përmendi edhe Angelo, nga vendet ndryshme të botës në fakt edhe të Europës, zgjedhin pikërisht bregdetin shqiptar edhe Sarandën për qëndruar për pushimet e tyre verore, ndërkohë që situata ka qenë pak e ngarkuar sa i përket portit, ashtu siç ka raportuar edhe Angelo, apo sa i përket qarkullimit rrugor këto ditë të fundit të muajit korik, duke qenë se Saranda është një vend i frekuentueshëm. Mirë, nga Saranda do të kalojmë në një tjetër zonë, sepse kështu do të ecim gjatë programacionit sotëm në fundjavë, duke u ndalur në Pogradec sërish. Kësaj herë do të flasim për gërmimet arkeologjike që kanë ndodhur së fundmi dhe që na kanë gëzuar gjithë. Rezultatet e gërmimeve mbi 4 vjeçare të arkeologëve shqiptar dhe atyre të Universitetit të Bernës kanë konfirmuar se vendbanimi i palafit i linit në Pogradec është më
i vjetri në Europë mbi 8500 vjeçar ose 6000 vjet përpara Krishtit. Në fakt është një zbulim shumë i rëndësishëm, fal një pune të madhe, 4 vjeçare të bërë në këtë zonë që e konfirmon që është një nga zonat më të vjetra në Europë mbi 8500 vjeçare. Dhe jam e bindur në fakt që kryesisht turistët e huaj, të cilët janë më të interesuar për historinë, për periudhën prehistorike që duan të vizitojnë këto zona të vjetra që i përkasin historisë edhe periudhës lashtë për ta vizituar Pogradecin dhe kjo sigurisht do të ndikojë në rritjen e numrit të turistëve të huaj kryesisht në vazhdimsi në zonën e Pogradecit. Ndjekim kronikën. Rezultatet e gërmimeve më shumë se 4 vjeçare të arkeologëve shqiptar dhe atyre të Universitetit të Bernës kanë konfirmuar se vendbanimi palafit i linit në Pogradec është më i vjetër në Europë, mbi 8500 vjeçar ose 6000 vjet para Krishtit. Albert Hafner, arkeolog nga Zvicra, thotë se kemi të bëjmë me një vendbanim që zhvillonte bujqësinë 8 apo 9000 vjet më parë, të cilët më pas janë vrapur në Itali dhe në gjithë Europën. Ky vendbanim është 2000 vjet më i vjetër se ato të gjetura në Zvicër, thotë ai. Fouillé déjà depuis 2021 ici. Kemi që në vitin 2021 që gërmojmë në këtë vend dhe jemi duke ndjekur gjurmët e fshatrave të hershëm që fillojnë 5800 vjet para Jezu Krishtit. Tani jemi duke kërkuar për drujnët e ujit më të vjetër në Europë. Në Zvicër kemi gjetur të tillë drujnë rreth 6000 vjet të vjetër, ndërkohë që këtu e gjetëm edhe 2000 vjet më të vjetër se të Zvicrës. Kështu që njohurinë që kemi përfituar në Zvicër me gjetjet e atjeshme mund ta zhvendosim këtu dhe të kemi më tepër njohuri. Kuptohet që ne duam të dimë edhe datat e sakta dhe kemi një metodë shumë të saktë në datimin e gjetjeve. Ky ka qenë një rajon shumë vendimtar për zhvillimin e bujqësisë, sepse kryesisht gjetjet tregojnë se këtu ka pasur fermer. Ka një zhvendosje, por edhe ndarje në arkeologji të gjetjeve bujqësore, çka tregon që gjetjet e këtushme hasen më pas të zhvendosura edhe në pjesë të jugut të Italisë, ashtu sikurse ka gjetje në të gjithë Europën. Për arkeologun shqiptar Adrian Anastasi, ky është jo vetëm një zbulim i madh, pasi edhe rezultatet e kanë konfirmuar. Ai shkon më tej kur thotë se të gjitha gjetjet mund të vendosen në Pogradec, apo edhe me forma digjitale në funksion të turizmit arkeologjik. Konfirmojmë atë që për llojin e vet, ky lloj vendbanimi rezulton të jetë nga më i vjetri në Europë. Edhe kjo është e lidhur pastaj edhe me dhënien e disa pyetjeve që i takojnë të ardhmes, që përse këta njerëz vendosen që nga vendbanimet në tokë të kalonin në vendbanimet në Breg Liqen apo në Liqen. Kështu që janë pjesë të studimit, ne nga viti në vit gjithmonë kemi rezultate të cilat janë befasuese edhe për ne, siç është rasti këtij viti ku është zbuluar ky muri të themi me pilota druri mbrojtës i vendbanimit, i cili është i ruajtur shumë mirë, është i qartë dhe që është një nga shembujt e rrallë në Ballkan. Janë mënyra digitale, janë mënyra botuese, janë lloj-lloj formash, janë telekamera në ujë, të cilat krijojnë edhe idenë edhe kanë edhe më sukses si një muze virtual, muze i cili është modern, në të cilin ekspozohet ajo çfarë është në ujë, por njëkohësisht edhe mbrohet. Pra ka forma nga më të ndryshme. E pranishme në prezantimin e rezultateve, ambasadoria zviceriane Ruth Huber u shprehe lumtur që Zvicra është pjesë e kërkimeve, ashtu siç tha se këto gjetje mund të jenë një formë shumë e mirë për të thithur edhe më shumë turist zviceran. Prania ime këtu është thjesht për të kuptuar se si po funksionojnë gjërat dhe për të parë se çfarë zbulimesh janë bërë. Jam shumë e lumtur që Universiteti Bernës ka reputacion shumë të mirë, qeveria zviceriane nuk e financon projekt, por ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me qeverinë shqiptare, ndërkohë që projekti prej vitesh është duke u zhvilluar këtu. Është shumë e rëndësishme për ambasadën e Zvicrës dhe për Zvicrën në përgjithësi që të di se si bashkëpunon një universitet i njohur e cilësor siç është Universiteti Bernës me institucione të ndryshme në vend. Turizmi zviceran është vërtet shumë i rëndësishëm për ne, por pse jo edhe këto gjetje bëjnë edhe më interesant këtë vend, duke rritur edhe numrin e turistëve këtu. Gërmimet në vendbanimin palafit të linit tashmë po zhvillohen në ujë, pasi vendbanimi ka qenë ndërtuar mbi drur në tokë dhe në liqen, ndërsa ka të dhëna se një tjetër vendbanim i ngjashëm është edhe pranë kufirit me Maqedoninë e Veriut.
11 të rinj nga qyteti Wismar i Republikës Federale të Gjermanisë, antar të klubit të jahteve Wismar, kanë mbërritur në Pogradec ku po zhvillojnë një vizitë njavore me qëllim shkëmbimin kulturor me të rinjtë e qytetit të Pogradecit. Kjo vizitë ka në fokus promovimin e sportit ujor të varkave me vela Optimus, njohur ndërkombëtarisht në kompeticione të ndryshme. Kjo është një formë re e sporteve në liçen pa e ndotur atë. Të rinj nga Gjermania gjithashtu po njihen me qytetin, kulturën, traditat dhe do të bëhen pjesë të gjitha aktiviteteve të programuara për të zhvilluar nga kjo bashki. Kryetari bashkisë Pogradec Ilir Xhakolli u takua me grupin e të rinjve dhe trajnerët e tyre Ilka Henrish, Grit Baumaster dhe Dominik Barc. Gjatë takimit u diskutua për bashkëpunime të tjera me spalve. Në shenjë falënderimi për mikpritjen bashkisë Pogradec, ju dhurua edhe flamuri jahtit Klub Wismar. Mirë, jemi rikthyer sërish në studio në këtë transmetim të drejtë për drejtë të programit Fundjavë. Kemi ndjekur pak më parë në fakt një kronik të përgatitur nga gazetari Lazi Saro në lidhje me vizitën një javore që kanë bërë 11 të rinj nga qyteti Wismar i Republikës Federale të Gjermanisë, antar të klubit të jahteve Wismar, që kanë mbërritur në Pogradec dhe po zhvillojnë këtë vizitë në fakt me qëllim shkëmbimin kulturor me të rinjt e qytetit liçenor dhe për organizimin e aktiviteteve të sporteve ujore. Pikërisht për këtë ne do të flasim më gjërësisht në fakt përmes një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me Klevis Canen, drejtori sporteve qendrës multifunksionale në bashkinë e Pogradecit. Mirëmëngjes Klevis. Faleminderit që u bëre pjesë e programit Fundjavë dhe për pamjen e mrekullueshme që je duke na ofruar në fakt nga liçeni i Pogradecit, që është shumë i preferuar, të paktën sa i përket atyre qytetarëve që preferojnë atë turizmin liçenor. Në fakt u bën disa vite që Pogradeci të rejgjë vëmendje në vizitorve vendas apo të huaj, fal investimeve të bëra së fundmi, fal aktiviteteve të ndryshme, gjithë programit të verës në fakt që ka përgatitur bashkia e Pogradecit, paktën u bë tradit disa vitet e fundit, që është një kalendar i pasur aktivitetesh për të tërheshur vëmendjen e vizitorve. Por do të ndalemi pikërisht tek sportet ujore. Çfarë keni planifikuar për këtë sezon veror për t'i ofruar pushuesve, por edhe banorëve të Pogradecit? Në muajin e parë, do thosha në muajin qershor, me qenë sezoni turistik, ne organizuam disa evente turistike të cilat kanë qenë evente promovuese, në saktë. Ashtu siç edhe dua përmendë pak më parë, ishte për herë të parë që barkat të vogla që ju shikoni brava me barkat me vela, pra Optimus, u prezantuan për herë të parë në liçen. Fatmirësisht, pas takimi midis kryetarës Smart dhe u lidhë bashkëpunimi, ura bashkëpunuese në disë tyre dy qytete. Si kurisht në përmi gjithë shkëmbimeve të ndryshme, kulturore, historike, gjithashtu dhe shkëmbimi eksperiencë sportive. Pra, të tyre të bakë të vela. Grupi nga Gjermania Edin, dhe i të rritë një javë, ku na mësoj se si përdoren dhe si përndrohet me ka shumë interes për rinim përgajësare, por edhe për turist për uajtë cilët kanë erdhën Pogradec dhe shiojnë Fundjavën ose pushime. Gjithashtu do të theksoja që ne kemi vendosur një program të organizojmë evente sportive për gjatë sezonit veror. Pra sot fillon edhe eventi i dytë, do thoja, sot do bëhet kampionati i shout në orën 7:00 për ballë pallatit të kulturës dhe më vonë do të vazhdojnë evente si beach volley, do të jetë në një kam shumë të madhe, pra do të jetë në një nivel balkanik, ku do të ftohen gjitha shtetet që janë pjesë e Ballkanit sigurisht. Dhe do të jetë shtrirë për 2 ditë aktivitet. Gjithashtu do të kemi në muaj në gusht, do të kemi garë me kanoa. Tash me këto event të jam bërë në trafit, se vit do të jetë vitin dytë që do të mirë të organizojmë. Sigurisht edhe ky do të jetë një kampionat i cili është kampionat rajonal. Pra po të shikojmë pak gjitha sporte që ne e bëjmë natyrën dhe mundohemi të kemi shumë turistë. Gjithashtu do të kemi evente të tjera, kemi
sigurisht Maradona e Nobë dhe Vina, cila para 2 vitesh, dhe sigurisht do të vazhdoj akoma më tepër. Për moment, ka që më këtonë, për sigurisht do të kemi dhe eventet tira. Kja është një event shumë rëndësishëm, besoj që ju e kemi qëllat në shumë e ka gjuar gjithë Shqipëria dhe bota që është Maratona e Vrapit e Nkana. Po, Klevis, të falenderoj shumë për gjithë aktivitetet që na ke prezentuar që do të mbahen në qytetin e Pogradecit me rastin e sezonit turistik veror. Një pjesë e tyre janë zhvilluar, sot do të nisë kampionati i shau dhe do të vijoj kështu gjithë vera me një program të pasur aktivitetet që në fakt ka rezultuar i sukses shumë duke qënë se është i disat i vit që organizohet. Të falenderoj shumë për informacionet që këndar me ne. Falenderoj dhe ju. Ishim në këtë lidhje të drejt për drejt me Klevis Canen, drejtor i sporteve dhe qendrës multifunksionale në bashkin e Pogradecit, që na ka bërë një pasyrë në fakt të gjithë aktiviteteve sa i përket sporteve ujore, që do të zhvillohen në qytetin e Pogradecit, një program i pasur gjatë këtij sezoni, që do të tërheqë vëmendjen e vizitorve, kryesisht huaj, apo edhe të gjithë rinisë pogradecare, për të promovuar sportin, për të promovuar turizmin, edhe për të tërhequr sa më shumë vizitor në qytetin Liqenor. Ne në fakt tani do të shkojmë në një lidhje të drejt për drejt me gazetaren ton Geralda Sali, e cila është në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Kemi qenë pak më parë me Geraldën për të raportuar mbi situatën dhe problemin që ka patur në fakt pala greke sa i përket mos funksionimit të sistemit që ka krijuar radhe dhe orë pritje për qytetarët që sot kanë zgjedhur të kalojnë përmes kësaj pike kalimi. Do të lidhemi sërish me Geraldën për të mësuar të rejat e fundit. Geralda, përshëndetje sërish. Nuk e di nëse e kemi Geraldën në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të na informuar nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës. Në fakt, na është thënë nga Geralda që para pak minutash është zgjidhur problemi, në fakt sistemi ka filluar të funksionojë dhe ky është një lajm i mirë për gjithë ata që sot janë drejtuar pikërisht pikës së kalimit kufitar të Kapshticës për të kaluar në shtetin Helen, sepse këtu ka qenë edhe problematika më e madhe, duke krijuar radhë dhe orë pritje në zonën neutrale dhe i ka bërë qytetarët që të qëndrojnë aty për rreth 60 minuta. Problemi ka nisur në fakt që pas mesnatës djeshme, duke krijuar kështu problematika, ka bërë që edhe palagreket marrë masa duke shtuar numrin e sporteleve, sepse ka qenë duke u punuar manualisht për shkak të mos funksionimit të një prej sistemeve. Ndërkohë më lajmëroi nga regjia që e kemi gati Geraldën. Geralda, përshëndetje sërish. E tëna edhe njerë përshëndetje, në fakt unë e kërkova këtë lidhje live për të informuar të gjithë qytetarët që do të zgjedhin të kalojnë përmes kësaj pike, që të mos kenë tashmë po themi as shqetësimin më të vogël për të kaluar në këtë pikë doganore. Gjithçka i është kthyer normalitetit, nuk e di nëse u amundson pamja pas meje, nuk ka më mjete të cilat janë duke pritur në radhë. Kjo ka ndodhur në fakt edhe për shkak të orarit kur ndroheshin turnet, pra doganierët linin turnin e natës dhe merrnin turnin e mëngjesit, pra grupi tjetër, dhe kjo krijoi edhe atë radhën në pritje. Sipas asaj që na kanë konfirmuar edhe vetë qytetarët, tashmë po themi para rreth 30 minutave ju është dashur maksimumi të presin deri në 20 minuta për të kryer procedurat, ndërsa tashmë gjithçka është normale, kalohet lehtësisht, mund të presin maksimumi vetëm 10 minuta për të kaluar kufirin. E kuptoj, ka qenë një moment sa po ndjes, sa po kanë kaluar mjetet të themi që kanë qenë në radhë, sepse në lidhjen e mëparshme që ne kemi patur së bashku, duke në fakt nga pamjet që jeni duke na ofruar, që kishte një radhë automjetesh, sa po gjërat kanë ecur ashtu siç duhet. Po. Mirë, ky është një lajm i mirë. Realisht po punohet me dy sportele në hyrje dhe dy në dalje në palën shqiptare, gjithashtu edhe pala greke është duke punuar me katër sportele në dispozicion për të mos krijuar pra radhë të tilla, duke qenë se fillon edhe rritja e temperaturave dhe është pak më e vështirë po themi dhe qëndrimi në pritje në këto orare. Patjetër që po. Mirë, të falenderoj shumë Geralda për informacionin që ke dhënë në kohë reale, por gjithë ata që janë duke na ndjekur, një informacion shumë të rëndësishëm për shkak të problemit që patëm gjatë orëve të para të mëngjesit të mos funksionimit të sistemit dhe fatmirësisht është zgjidhur shumë shpejt dhe puna po ecën normalisht. Turoj punë të mbar.
Mirë, kemi qënë kështu në një lidhje të drejt për drejt me Geraldën nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës, duke në raportuar kështu në kore ale që problemi që kemi raportuar gjatë orve të parat mëngjesit në lidhje në më pashme, tashmë është zgjidhur nga pala greke dhe puna po vijon normalisht. Është dashur vetëm një farë kohë sa po të kalonin mjetet që kanë qënë në tokën neutrale apo radha që ishte krijuar edhe në pikën tonë të kalimit kufitar për shkak të problematikës që ka patur pala greke, ndërkohë që tashmë situata është normalizuar dhe të gjitha mjetet edhe qytetarët po kalojnë lirshëm edhe pa probleme, pa vonesa, duke hyrë kështu në shtetin Elen dhe për të vjuar rrugtimin e tyre. Mirë, ne do të vijojmë me një tjetër informacion. Do të kalojmë në një tjetër pik kalimi në fakt. Kemi gati një tjetër lidhje, do të shkojmë sërish larg, do të shkojmë në një tjetër pik kalimi, do të jemi me Hanin e Hotit, aty ndodhet gazetari Luan Kadia, që do të na informoj më gjërësirë se si është situata aty. Mirëmëngjes, Luan. Mirëmëngjesi. Ti ndodhesh aktualisht në pikën e kalimit kufitar të Hanit Otit. Si ka qenë situata mëngjesin e sotëm? Si paraqitet aty? Po, ne aktualisht jemi në pikën e kalimit kufitar të Moriçanit, një tjetër pikë kalimit këtu në Shkodër, e cila ka një lëvizshmëri të lartë, kryesisht gjatë sezonit turistik, që në orët e parë mëngjesit vënë rrallëgjata automjetesh, kryesisht në dalje të territorit shqiptar për në shtetin e Malit Zi, janë punëtorë ditor që dalin çdo mëngjes nga kjo pikë, të cilët punojnë pra në Malin e Zi, kryesisht në turizëm. Gjithashtu, vëreja që ditën e sotme shohim shumë targat të Kosovës, janë shqiptarë të Kosovës që kanë zgjedhur bregdetin e Malit Zi pra për të kaluar pushimet, kryesisht zonën e Ulqinit, ndërkohë që duhet të thënë që nga ora 7 mbrëmjes kaluar deri në orën 7 mëngjesit kanë kaluar rreth 8000 persona hyrë dalje pra nga kjo pikë kufitare. Kjo periudhë përkon pra edhe me sezonin turistik dhe hyrë daljet janë gjithnjë në rritje, kryesisht gjatë kësaj periudhe numër më i madh është në hyrje të territorit shqiptar, janë shqiptar që punojnë dhe jetojnë në Europë, pra që kthehen gjatë kësaj periudhe, gjithashtu dhe shumë turist huaj, të cilët po pushojnë në zonat turistike të Shqipërisë. Duhet të thënë që sipas informacioneve pra në kësaj pike duganuar bëhet e ditur që në 48 orët e fundit kanë kaluar 26.263 persona hyrë dhe dalje nga kjo pikë, janë 26.130 persona që kanë hyrë dhe 20.133 persona që kanë dalë nga pika kalimit kufitare Moriçanit. Duhet të thënë që aktualisht pra në kësaj pike po punohet me 3 sportele në dalje dhe 3 në hyrje, gjithashtu dhe me procedurë të përshpituar. Luan, duke qenë se kjo është një periudhë e ngarkuar sa i përket lëvizjeve në të gjitha pikat e kalimit kufitar të vendit ton, sa i përket masave të marra nga policia kufitare, qoftë ajo e vendit ton, qoftë ajo e Malit Zi, si paraqitet situata, a janë marrë gjitha masat për përballuar fluksin e rritje në ditët në vijim, sepse e dim që fundi i korrikut, por edhe gushti shënon fluksin më të shtuar të lëvizjeve. Po duhet të thënë pra që pranë kësaj pike, pika kalimit kufitar Moriçanit është një pikë e përbashkët me Malin e Zi, janë marrë gjithë masat për përballuar këtë fluks i cili vjen gjithnjë në rritje. Duhet të thënë megjithëse ka rrallë gjatë automjetesh pranë aktualisht nuk ka shumë procedura pra pranë kësaj pranë doganës, makinat kalojnë shumë shpejt, kjo për shkak të masave të marra, për shkak të rritjes së personelit pra në shërbim. Janë me 3 sportele në dalje dhe 3 në hyrje që janë të hapura, gjithashtu dhe procedurat janë të përshpituara me arsyen pra për të mos krijuar rrallëgjata dhe për të mos qëndruar gjatë në doganë. E kuptoj. Mirë, sa i përket informacioneve që ti ke aktualisht, si paraqitet situata në pikën tjetër të kalimit kufitar tek Hani Hotit? Po duhet të thënë që nga Hani Hotit fluksi është më i ulët, kryesisht shqiptarët pra dhe turistët të cilët vinë nga Europa kryesisht zgjedhin këtë pikë kalimit, pra kalojnë nga Moriçani, pasi kalojnë edhe në Malin e Zi, nga pjesa e Dubrovnikut e Kroacisë, vinë në Malin e Zi dhe kalojnë anën e Bregdetit, kryesisht pushojnë edhe në zonën e Malin e Zi, pastaj kalojnë në zonën shqiptare, pra në pjesën e Moriçanit. Kryesisht Hani Hotit më tepër kalojnë makinat tonazhit lart, të cilët kalojnë madhra pranë kësaj pike. Luan, falenderoj shumë për informacionet që ke ndarë me ne drejt për drejt nga pika e kalimit kufitare në Moriçan. Faleminderit që u bashkove emisionit fundjavë, urojmë punë të mbarë. Faleminderit.
Kemi qënë kështu në një lidhje të drejt për drejt me gazetarin Luan Kadia, që na ka transmituar informacione në ko reale, në fakt nga pika e kalimit kufitar në Muriqan, po ashtu edhe fluksin e lëvizjeve dhe situatën që është duke u përballur kjo pika e kalimit kufitar në vendin tonë që lidhë Shqiprin me Malin e Zi, me turistët që zjedhin të vizitojnë Shqiprin apo të kalojnë pushimet në vendet shqinje, po ashtu edhe duke raportuar edhe situatën nga pika tjetër e kalimit kufitar që është në hand Hotit. Mirë, ne do të vazhdojmë me një informacion dhe me një kronik të përgatitur kësaj here nga gazetarja Merisa Gjoni, që ka të bëjë me turizmin në Shkodër. Sezoni turistik në Shkodër u çel në kulmin e fushatës zgjedhore, duke mos marr atë vëmendjen e duhur. Menjëherë pas marrjes së mandatit, kryebashkiaku Benet Beci përqendroi punën në teren. Prioriteti i bashkisë ishte ndërhyrja në pastrim në shumë plazhe publike dhe menaxhimin turistik, gjë e cila thot nënkryetari i bashkisë Rudin Beka, është reflektuar në teren, pikërisht në një situatë aktuale, ku turizmi këtë vit është rritur me të paktën 40-50%. Turizmi këtë vit është rritur me të paktën 40-50%. Kjo bëhet me dije nga numri 2 i bashkisë Shkodër Rudin Beka. Prioriteti bashkisë që në marrjen e mandatit ishte ndërhyrja në pastrim, më shumë plazhe publike dhe menaxhim turistik, gjë e cila thot Beka është reflektuar edhe në teren. Ky sezon do të përmend si siç e keni pa besë edhe në media balancë qakullin për ditëshmë Shkodër, ka një fluks shumë së më të madh se vjet. Në shifra, llogaritë rrugatit 40-50% më mirë se sa vjet. Kjo ishte sfida jonë më e madhe sepse e nisëm punën në mes të një sezoni kur çdo rregull edhe buxhet ishte i paracaktuar. Po gjithsesi na nisëm një fushat më e hershëm me dy pika kryesore, para ishte pastrimi, se është një nga problemet më të mbarta dhe më të mëdha sidomos në sy të turistit. Dhe këtë e fillum në aksionet në kryesisht në zonat turistike, po veçanërisht në qytetit, pra nisëm në thethin duke rritë shpërsinë e grumbullimit të plerave, ashtu dhe rritje në numrit koçë. Atje gjë bëm edhe me Velipojn, ku besoj se situata është përmirësuar shumë, por prapë duhet më shumë punë për me bë, për me edhe ndërgjegjësimi i vetë si banor, si bizneseve, për kohën e halljes edhe mënyrën e halljes edhe të mbetjes, pra kjo është shumë e rëndësishme. Numri ose hapësira shumë më e madhe e plazheve publik, kur sot kemi arritur në 12 plazhe publike. Dhe kjo është një risi tjetër në krahasim me vitin që kaloi, pjesë e fushatës marrën direkt nga bashkia e Shkodrës në fillimin e punës. Beka e pranon faktin se ka nevojë për vëmendje të shtuar drejt sigurisë në plazhe dhe vrejtuesve, ndonse një sektor jashtë kompetencave direkte të pushtetit vendor. Puna për plotësimin e çdo stacioni me vrejtues të qëndrueshëm dhe jo fiktiv do të jetë prioritet që përpara nisjes së sezonit të ardhshëm turistik. Pikat më kritike do të thoshon për që krijon edhe një problem për sigurinë e pushuesve. Kjo është përgjegjësi direkte e para e rrojë bregëtare, pra agjencisë rrojë bregëtare. Por edhe ne si bashkinë kemi bërë konstatimet tona dhe realisht duhet të fillojë shumë më herë se sa në mes sezonit. Pra duhet të jetë periudha e prillit dhe majit që duhet të negocohet me gjithë bizneset që ofrojnë shërbime shazlloneve, ashtu edhe me agjencinë, bashkë me prefekturën që këta janë gatishmëri të përditshme për me plotësuar këtë nevojë dhe kërkesë imediat do thoshën për rrugët bregëtare. Bashkia Shkodër ka ftuar turistët e veçanërisht ata të huajt që të bëjnë pjesë të pushimeve të tyre Shkodrën, e cila ofron mal, det, muze dhe ushqim të mirë. Ne do të shkojmë tani në lidhjen e drejt për drejt me gazetaren Besiana Gjermiza. Përshëndetje Besiana. Përshëndetje Fiola. Mirë se vini në Kukës edhe praktikisht në doganën e Morinit. Faleminderit që e bashkuar emisionit fundjavë. Në fakt, ajo që ka na intereson mëngjesin e sotëm është si paraqitet situata në doganën e Morinit. Po, në doganën e Morinit aktualisht flasim nuk ka radhë dhe fluks, për shkak se radhët dhe fluksi i automjeteve krijohet më tepër në orët e para të mëngjesit, por edhe në orët e mbrëmjes, por kjo nuk do të thotë se në mënyrë frekuente për gjatë gjithë ditës krijohen edhe fluks dhe radhë, pasi janë të shumtë dhe madje janë me mira shqiptarët e Kosovës, turistë, të cilët kalojnë si në hyrje dhe në dalje në doganën e Morinit për t'u drejtuar kryesisht bregjetit shqiptar nga Kosova
Kosova drejt Shqipërisë dhe më pas në kthim për të rikthyer në vendlindjen e tyre nga Shqipëria drejt Kosovës. Fakti që nuk krijohen rradhë dhe pritje të gjata është edhe për shkak të heqjes kontrolleve dhe regjistrimeve përgjatë gjithë sezonit veror bazuar në marrëveshjen e nënshkruar midis dy qeverive Shqipëri-Kosovë, por nga ana tjetër nga pala e Kosovës prej disa ditësh është kthyer nga qeveria Kurti taksa e policës ose taksa e siguracionit për emigrantët, për të huajt, për automjetet me targa të huaja, pra jo për shqiptarët dhe jo për shqiptarët e Kosovës. Fakti që duhet të ndalojnë, të regjistrohen, të paguajnë këtë taks, krijojnë më pas edhe pritje dhe radhë ku u duhet të presin nga 30 deri në 1 orë të paktën sipas intervistave që ne kemi zhvilluar, por kjo kryesisht ndodh gjatë pasdites ose orëve të vona të mbrëmjes, kur edhe fluksi është nga ana e Kosovës, nga pala e Kosovës, nga Shqipëria drejt Kosovës për shkak të rikthimit të gjithë pushuesve turistëve që kanë kaluar ditë ose fundjavat në Shqipëri. Duhet thënë se muaj korrik, kur kanë mbetur edhe pak ditë, në fakt ka shtuar numrin e turistëve dhe kalimeve në doganën e Morinit, krahasimisht ndoshta me muajin qershor, por edhe krahasimisht me korrikun e vitit të shkuar, ku ka rreth 20 apo 30% më shumë kalime në doganën e Morinit, por nga ana tjetër sipas burimeve dhe asaj çfarë edhe kuptojmë përmes intervistave, monitorimeve, vëzhgimeve në doganën e Morinit, muaj gusht do të jetë akoma me më shumë fluks, akoma me më shumë kalime për shkak edhe të temperaturave të larta dhe për shkak të gjithë shqiptarëve të Kosovës, turistëve, të cilët duket se një ndër destinacionet kryesore kanë pikërisht Shqipërinë dhe Bregdetin shqiptar nga Adriatiku në jon. Besena, duke qenë se ti je aktualisht aty, ke shkuar që në orët e para të mëngjesit, paktën sipas burimeve të tua nga policia kufitare e vendit ton, si ka qenë fluksi lëvizjeve të paktën në këto 24 orët e fundit, sa ka qenë numri i hyrje daljeve i personave i shtetasve shqiptar apo të huaj që kanë kaluar përmes kësaj pike kalimi kufitar? Po, tashmë jo vetëm fundjavat janë të bollshme dhe me shifra shumë të larta të kalimeve, por çdo ditë e javës i ngjan fundjavës, sepse sezoni veror jemi në mes të tij. Dhe sipas informacioneve që ne kemi marrë, vetëm në 24 orët e fundit janë afro 30.000 shtetas, shqiptarë të Kosovës, shqiptarë të huaj, turistë, të cilët kanë kaluar përmes pikës kufitare të doganës së Morinit, praktikisht në hyrje pra drejt Shqipërisë, nga Kosova drejt Shqipërisë. Pra këtu për llogaritim më tepër ardhje drejt Shqipërisë sesa rikthimet drejt Kosovës. Pra 24 orësh i fundit bëhet fjalë për rreth 30.000 shtetas, të cilët kanë hyrë dhe dalë në doganën e Morinit, dhe kjo absolutisht konsiderohet një shifër e lartë. Dhe drejt tani që flasim, si thashë më parë, qershori, korriku, këto ditë kanë qenë shumë të suksesshme krahasimisht pra për numrat që flasim, shifrat që flasim të kalimeve edhe kur krahasojmë periudhat. Pa tjetër, shifrat flasin vetë në fakt, por shkurtimisht duke qenë se përmëndëm fluksin e atyre që hynë në teritorin e Republikës së Shqipërisë, e dim shumë mirë që pjesa me madhe ndoshta janë shtetasit që vinë nga Kosova, por nga vendet e tjera të Europës, kryesisht nga janë ata që zgjedhin të pushojnë në Bregditin Shqiptarë. Po, janë të shumë të këtu, ne kemi hasur në fakt edhe të huaj dhe kemi zhvilluar intervista Gjerman, Italian, nga Amerika, Polonia, shtetas të Balkanit përëndimor, më tepër, nga Serbia, gjithashtu, absolutisht nuk mund të veqojmë një shtet më tepër krahasimisht me të tjerët, por absolutisht të veqojmë do shta vëndet e Europës edhe të vetë Balkanit përëndimor që më tepër zgjedhin Bregdetin Shqiptar për të ardhur edhe për të kaluar pushime, madje ka nga ata që ne kemi pyetur që vinin për herë të disatë dhe jo që ishte thjesht hera e parë. Madje jo vetëm në doganë të Morinit, po ne kemi takuar turistë të shumtë edhe në rrugët e qytetit të Kukësit, të cilët bëjnë stacione edhe në Kukës, ndalojnë, shëtisin qytetin apo edhe pika turistike të bashkisë Kukës, ku mund përmend këtu fshatin Novosej apo edhe fshatin Shishtavec, pika të tjera turistike që shkojnë drejt Tropojës, Luginës së Valbonës apo edhe bjeshkëve të tjera të Tropojës.
konvojës, absolutisht vinë edhe përmes aeroportit të Kukësit, ose ndalojnë në Kukës për çuar më pas drejt Vienës apo destinacioneve që ka aeroporti Kukësit drejt Gjermanisë. Është edhe një arsye më tepër edhe vetë aeroporti, pra nuk është vetëm dogana e Morinit si pikë kufitare, por është edhe aeroporti që sjell në këtë rast turist në Kukës, ashtu siç edhe e përdorim për të udhëtuar edhe aeroportin e Kukësit për t'ikur drejt destinacioneve që ofron. Kështu që janë të shumtë turistët e huaj dhe të shteteve të ndryshme që më tepër theksoj edhe një herë përmend vendet e Evropës edhe të Ballkanit Perëndimor që janë edhe më afër nesh. Besena, të falenderoj për gjithë informacionet që na ke transmituar në kohë reale dhe t'uroj punë të mbarë. Do të kemi mundësi tani të ndjekim një kronik që ka të bëjë me maratonën Enkelana që do të mbahet në 29 korik në qytetin e Pogradecit për dënë më tepër detaje kronika. Në 29 korik në qytetin e Pogradecit do të rikthehet për të dytin vit radhazi maratona ndërkombëtare Enkelana, e cila vjen si organizimi i shoqatës Maraton Albania. Ky edicion pritet të sjellë më shumë vrapues, pasi vitin e shkuar ishin afro 600 vrapues nga 37 vende të botës të grup moshave të ndryshme. Maratona do të jetë në disiplinën e 21 kilometrave me piknisje nga fshati turistik Ilinit deri në qytetin e Pogradecit dhe garën e 10 kilometrave në rrugën Pogradec-Tushemisht. Starti i këtij eventi do të jepet nga kampione atletikës shqiptare Pavlina Evro, ndërsa do të jenë të ftuar edhe shumë personalitete të tjera, kryesisht dashamirës të sportit, të cilët mund të bëhen edhe pjesë e garës. E pranishme do të jetë edhe atletja e njohur Luiza Gega, e cila në një lidhje me Skype me RTS Korçën shprehu kënaqësinë e saj për të qenë pjesë e këtij eventi, ndërsa komentoi edhe paraqitjen e shkëlqyer muajin e shkuar në Krakov të Polonisë. Rekordmenja shqiptare foli gjithashtu edhe për objektivat në lojrat olimpike që do të mbahen në Paris të Francës në vitin 2024. Këtu do të jem Pogradec, do të vinë disa miqtë mi, dashamirë sporti nga Tirana dhe nga gjithë Shqipëria dhe kishin dëshirë që unë të isha aty. Më pëlqen ku ka dashamirë sporti, ku ka njerëz që e duan sportin atletikës dhe më shumë dëshirë do të jem aty prezente. Më pëlqen që ku ka sport, dua vërtet të jem prezente kur ka mundësi. Aktiviteti i Polonis ishë një aktivitet shumë rëndësishëm qoftë për mua si le të themi si individ, për qoftë edhe për Federatën Atletikës, sepse pikëzimi që në mërnim dikonte në pozicionin e ekipit, të gjithë ekipit, arritët fitoja dy gara, 5.000 metrë dhe 3.000 metrë me pengesa, duke i dhënë ekipit plot pikët maksimale të cilat ishin 30 pikë. Por një kosisht, në qofë se në do të realizoje kohën më të shpejt të gjitha ligave, do të merja, do të fitoje medaljen e lojëve olimpike europiane. Jam shumë e lumtur që e arrita, sepse ishte një objektiv, le të themi, tjetër realizuar. Unë dhe shkoja si kampion e Europës dhe do e vërtet le të themi që ta rimbaja këtë titullin duke qenë sportistja më e shpejtë të gjithë shteteve të Europës. Kështu që jam shumë i lumtur që vazhdoj të kemi një formë shumë të lartë që më bën vërtet optimiste dhe për le të themi garën që un kam në vazhdim, qoftë për këtë vit apo qoftë për vitin tjetër që do të jetë le të themi edhe viti më i rëndësishëm, të cilat janë lojrat olimpike botërore. Viti 2024 është viti më i rëndësishëm për sa i përket të gjithë sportit të mbar botëror, pasi janë lojrat olimpike. Sigurisht që tashmë shkojmë me objektiva më të mëdha, le të themi jam më e pjekur qoftë profesionalisht, gjithë këto vite eksperiencë, por sigurisht që edhe performanca, medaljet e mëdha që un kam marr kohët e fundit, le të themi më bëjnë më optimiste dhe më me besim që vërtet mund të arrij edhe le të themi një hap më të madh. Në lojrat olimpike që kaluan unë arrita të futem në finale për herë të parë, një sportiste nga Shqipëria arriti të futet në finale të lojrave olimpike në sportin atletikës. Sigurisht që në këto lojra kërkoj diçka më shumë, do ishte një pozicionim më të mirë, shumë më të mirë edhe pse jo, kam vërtet besim që mund t'i arrij, stërvitja po shkon shumë mirë, çdo gjë po shkon shumë mirë. Shpresoj shumë që mos kem asnjë dëmtim edhe për të realizuar ndoshta një ëndër të madhe, nuk mund të flasë me siguri, sepse sigurisht që jemi larg, jemi më shumë se një vit për të marrë pjesë, por që vazhdoj të jem optimiste dhe po punoj shumë fort për të realizuar të ëndrrën time të madhe.
Kemi mbritur kështu në fund të këtij programacioni. Kemi nisur që prej orës 8 mëngjesit në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Sigurisht do të takohemi të shtunën e ardhshme për t'ju përcjellë të tjera informacione rreth fundjavës, edhe rreth pikave turistike në vendin tonë që do të keni mundësi të vizitoni gjatë këtij sezoni turistik veror. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju lënë në shoqërinë e programacionit në vazhdim të RTS Korçës, duke ju kujtuar që mund të na ndiqni në rrjetet tona sociale në Instagram, Facebook me emërtimin RTS Korça, por dhe mund të ndiqni informacionet më të fundit në korale në webin ton zyrtar korça.rtsh.al. Bashkë takohemi të shtunën e ardhshme.